Mirëmbrëma, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit juve. Zgjodhi, a mund të dim saktësisht se çka është diskutuar në këtë takim me palën serbe dhe në qoftë se keni ndonjë informacion ose pala tjetër mund të kenë dhënë informacione tjera më të thellësishme për personat e zhdukur gjatë luftës fundit në Kosovë? Atë faleminderit shumë, Arbresha, siç është potencuar në pak edhe dje edhe ditët e kaluara, takimi i sotit, takimi i 30 janarit, ka qenë një takim i jashtëzakonshëm, por natyrisht edhe i nevojshëm për të ripërsëritur kërkesat tona për të ditur fatin e familjarëve tonë, dhe kërkesat tona janë veçmë të dishme publikisht. Nga ky takim, ka përfunduar para disa orës, nga ky takim ne presim konkluzionet e takimit, të cilat na tërgohen përmes Komitetit Ndërkombëtar të Krishit Kuq, e cila ka kryesuar këtë takim që t'i shqyrtoj. Ajo që ka mund të them nga ky takim është që pala serbe nuk ka dhënë përgjigje në lidhje me shkresën e datës 1 qershor që i kam drejtuar zotit Vučić, që rrjedhimisht nuk kemi kranuar ne asnjë nga arkivat për cilat edhe jemi të afurdu në deklaratën e Bruxelles, si që edhe me thonë të drejten e kam prit, nuk është që nuk është diçka që nuk e kam prit nga pala serbe. Në kas për lokacionet dhe tema tjera që i kem bitedu në takimin e sotit, ekipi e im, se përse nuk kam qenë atje, i presim konkluzionet dhe natyrisht për detajet ditët e ndihem mund t'ju informojnë. Pra, zotri Hoti, në këtë takim nuk ka pra diçka konkrete bazuar dhe në kërkesën që keni pas juve si kryesuesi i Komisionit Qeveritar të Kosovës për personat e zhdukur. Pra, dhe më tutje, kërkesa institucioneve të Kosovës nuk po përfilet prej atyre të Serbisë? Në raport me atë që i përmenda që është kërkesa e për të qasë në arkivat e klasifikuar atë ushtrisë dhe policisë serbe, jo, nuk kemi pranu asni nga përgjigjet. Në raport me zbatimin e deklaratës së 2 majit të vitit 2023 të Bruxellit, jo, nuk është ndërmarë asni hak. Dërkash për lokacionet dhe detajet tjera mund t'ju them ditën vim që vinë. Kanë qenë disa prej temave që janë diskutu si ndryshimi i realitetit, i regulorës dhe i kornizat e ligjore të këti grupi punus, por ato nuk janë të rëndësishme për familjarës. Zotëri Hoti, zyrtar të kryqit ndërkombëtar që kanë ndërmjetësuar edhe këtë takim, domethënë si i kanë prit këto diskutime që janë realizuar gjatë ditës së sotme, edhe nëse keni marrë garanci prej tyre që do të bëjnë më shumë presion kaq institucioneve të Serbisë që të hapin arkivat, por edhe të njëjtën kohë të tregojnë edhe për lokacione të tjera se ku janë të zhdukurit gjatë luftës fundit në Kosovë. Kemi një shpëtje me këtë lidhje drejt për drejt me Andin Hotin, kryetaren e Komisionit Qeveritar për personat e zhdukur. Po na është rikthyer e linja. Zotëri Hoti, pra po ju pyesja se cila ka qenë gatishmëria ose përshtypja edhe e zyrtarëve të Kryqit Kuq, të cilët e kanë ndërmjetësuar këtë takim. A ka ndonjë garanci prej tyre që do të bëjnë më shumë presion kaqshisë serbisë për të hapë arkivat, por edhe në njëjtën kohë për tregu për lokacione të tjera se ku janë të zhdukurit gjatë luftës së fundit në Kosovë? Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit Kuq e ndërmjetëson këtë takim, mirëpo rregullat e Komitetit Ndërkombëtar të Kryqit Kuq nuk jau lejojnë atyre që të bëjnë presiona apo nuk jalojnë atyre që të futën në çështje tona politike, kështu që Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit Kuq më shumë asiston në formën teknika, apo asiston në formën e mbledhjes informacione dhe jo nuk ndërhyn në çështje të tilla. Jutin e që Komiteti Ndërkombëtar i Kryqit Kuq ka ndihmu Kosovës prej 99 deri sot, edhe vitin e kaluar disa prej lokacionat që kemi pas falë raportit Komitetit Ndërkombëtar, po jo, në këtë pikë Komiteti Ndërkombëtar nuk ndërhyn. Po, në takime të ngjashme, sikur se ky i sotmi a pritet ketë ditve në vazhdim pos detajeve tjera për lokacione që tha zotri Hoti që do t'i shpalosni ditve në vazhdim. Për ndonjë takim të radhës është diskutu? Por lokacione, më plasën klasën për lokacione në teritorit Serbisë, sepse lokacione që neve që kemi planifikuara në vitin 2024, kur një kom thënë, janë për fillim, dhe më thënë, vetëm në muaj të parë, janë 5 lokacione që ne do të shkojmë, mirë po ato në teritorit Serbisë, ne presëm të ditën dhe konkluzionën që ndërën nga kjo takim. Ndërka që për takimit të radhës, e para që kam presë, është konkluzionet e takimit dhe pasaj të drejtohem bëes me mos realizimin apo mos zbatimin e
deklaratës nga ana e servisë dhe besoj, sepse për këtë nuk e vendosun, po besoj që takimi i radhës do duhet të ishte në Bruxelles dhe jo më në mes e Kosovës dhe Serbisë përderisa nuk kemi rezultat. E qartë. Do të rodi shumë të falemderit për inkuadrimin dhe gjitha këto ullësi që datë për ne dhe për shikuesit të anlidhim këtë çështje. Falemderit juve. Ndërkohë të ndruar shikues për çështjen